Po Gucci si ka kalu 30.000, qa bon kej? Pa i ka kalu limitin e tëna të pleqësinave, të keqkësijave, tëna lloj të zezave që ka pas në herë historia e njerëzimit i ka kalu. Ajo? Ja ke pa më qa qa shake fëmijë, nona, motra, vete, qa ka bëjt në vonë. Qa duhet të? Jo, në fillim, në fillim s'ka pas qa. Po në fillim pra ka kënë mashtru, s'ka rrenë. Ka rrenë. Se i duhet në tëna ndryshe, i duhet krejt ndryshe se sa si u shit. Po në krejt, po rrenë. Asë gjë më bëjt. S'mundesh më Arush, jo. Tash ja di gjëra, në është në burg ajo jo. Për Klevjen e di sigur. Ja, për Gucin tash. Mm -mm. Sa në s'di për zotin. Ja. Sa në s'di. Për Klevjen më tha, më tha Soni, sa son sa sigur se di, për Soni tha sigur ta më. Po ku në Dubai a në Shqipëri? Në Dubai. Po nuk e di pse më Arush, nuk e di se unë nuk mund rrej unë për me për me bon qefin ty, po nuk e di pse. Po me këty deri në me çka më thonë, me këty deri në në Dubai nuk ta thejnë për kallaj, se s'ka nevojë, se të marrin telefon hajde këtu. Pra kur thejnë deri në diçka në dama keq është, inshallah jo, so. Ja ti. Del ai mor burr se ka lek ora, del se ka lek o burr. Po nuk është e thonë se del me lek o burr. Nuk jenë Ti a dole me lek? A dole me lek o si dole ti ore? Unë dola se jam i pafajshëm, ç'a lek, ç'a ka lidhje leku. Po kom pri mend ore. Për zotin e madh me pa pas faj s'kisha dalë, harroje. Po pse më thanë e ka xjerr Sami me lek? Sami na ka nimu më shok po unë s'kam pas arë, ma merr vesh më shok se më kanë zonë sen. Ah, okej. Jo, ata dyshojnë që e kam pas, se e kam shef e s'më e kanë gjetë, po aja porr në pen. Ja, më thjesht pyeta se ngjova kështu në internet se jo. Jo, jo. S'më kanë zonë gja mu. Sela s'ja kanë zonë dhe e ka pranu Sela që e ka dhe e ka thonë që Aroni s'din gja, s'ka pas din një s'e kam hitë. Sela s'ka dalë. Sela do dalin ma shpejt se ta merr menja. Po e del. Po po del Sela, del. O Mansur, po po ti je si s'po vjen në burg, se vetëm ti nga gangsterat se në burg. A je gangster ti? Kush? Mu unë? Mm. Ja, s'jam gangster unë, unë jam njeri i shmenun. Nuk më fut kush në burg mu. Pse? Jam psikopat me dosje. Ti për ta hongër i ditë edhe ti moj me. Unë edhe me të vra ty nesër s'më fut kush në burg. Pse ke menu me m'vra ndonjëherë? Ja janë e larg qoftë, në kuptimin thash. A? Jo, jo, larg qoftë kuptimin thash. Pash zotin a ke a ke menu ndonjëherë, a kishe pas qef me m'vra. Pash i këtë natë. Ty. Ore po të më shpreh dëshirën, mos e vrit tonin, që s'do më sha, veç më sha s'ban. Po ma merr inati mor burr, tash pse më trego. Pastaj këtë natë jo se jau njoh zemrën të tanëve, jau di shpirtin si e keni e ç'dëshirat si keni, jau njoh të tanëve. Ti veç mos më shaj shok shprehe po kurrfarë forme. Po do me më pyet çka kom në zemër mor burr, mos e pyet kurrë Po e di mor Arush, pa në betin të lumin zot se s'ke qef i herë me m'ra n'grushta unë shtrim për tokë, po Dëshirë e me të m'ra grushta mu gum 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 gum. Jo unë jo unë jo ama me me kon me me kon dikush tjetër me i than unë po për shembull me më ngu dikush unë vet jo Do më thënë, do më thënë, me nis dikan tjetër me ta kry punën për ty. Bravo. Unë vetë jo, e di pse o vlla, se nuk jam njeri, nuk di as me rreh kon, se s'kom rreh kon kurrë ore. Jo, nuk thash a munesh a s'munesh, thash qef e ke me m'pas mu për tokë ti të m'ra, dëshirë. Po jo, se s'di me as me t'ra, nuk di as me gjujt o vlla, nuk nuk jam ashtu. Po kështu për me nis dikan po. Okej, po me pranoj. Po, me nis dikan për shembull, deri deri në 2000 euro i kisha dhënë, ma shumë s'kam re. 2000 euro. Po, deri në 2000 euro me ta dhënë të rrahme i kisha dhënë. Se tash. Unë thash mos ma merr inati o vlla se vetë më pyte. Betohem, jo pasha zotin s'marr inat hiç. Jo, mos ma merr inati. Ama ta dish një gja, nga unë nuk nuk ke rrezik. Tashi sa lek Po me të marrë tani një djalë në telefon edhe thotë përshëndetje jam njani që jeton këtu në Milano dhe më jep 2000 euro unë e takoj. Po sigurisht, sigurisht. Tashi më pyte o vlla, këto janë përgjigje se unë për Po qef nuk i jap, po a? nëse do të unë tash ta di. Ja ja, po tashi më fute vetë. Tashi fute vetë o burrë. Tashi jam the, thuj më kallzom drejtën. Po Edhe unë jam drejtën, njeri, kallzova dhe më mu jam rregull. po drejtën 2000 euro i kisha dhanë. Qyre, jo se të kom inati, as se të du keq. Thjesht me thonë rrefi Arusha Aronin se Aroni trimi i TikTokut e rrefi Arusha me lek. Kaq, boll. A kuptove? Kush është trimi i TikTokut? Aroni. Ku po shkon Aroni trimi i TikTokut? A, për shka, pyet ata si i ke rreh o burrë, mos më pyet mua o burrë. Po i kom rreh për hallit, më shok, se për qef, as për trim. A, ti, ti Aron, si prej hallit mor vlla? Po prej hallit më shok se s'm ka zonë gjumi natës prej tëne, s'm ka lanë me nejt. Po prej hallit pse s'i kanë rreh, pse s'i kena rreh na të tjerë, pse s'i ka, pse s'ka rreh banditi njeri mor, prit mor se s'e kam me t'rrit mendjen o vlla, po ti na i nxjerr gjanat me zor o vlla. Jo, të betohem në Zot, unë prej hallit se për krejt familjes shkosha me vjetë se më merrte gjumi tu menu tjetrin si sa ke mu të hipi familjes, a interes Po pse s'të rrefi Shani ty, po sheh rrefe ti Shanin, pse s'të rrefi Rasimi Po ty, po pyte rrefe ata ti jo Rasimin. mu, pyte ata, mos më pyet mu se s'përgjigjem për kërkën shok, se s'ka të mrapa autorizon veten më shash tjetri, nuk kam punë me dhënë përgjigje për kërkën. Ata Ah, pyet. po mos thuj prej zorit pra. Pasha Mirë. familjen prej zorit. Pasha i këtë natë prej zorit. Se nuk mund Jo të si Po prej zorit ma Arushës, del me pi kafe me shok, thot po si është më, fal të marr shembull ty, qysh më të shau rob Arusha. Shkon me taku mikun, thot po si më të shau rob Arusha, po të shna na shqiptar ajo, a kupton? Po mirë o vlla kanë sha edhe edhe njerëzit tjerë në TikTok o vlla edhe njeri s'ka Nuk rreh njeri. nuk foli për tjerët më shok se unë unë jam unë, unë foli për veten, s'mund të foli unë për tjetrin, unë s'jam kryeministri i Shqipënisë, me fol për popullin. Po mirë se më ka më çmende, si duhet me thirr, si thirr, ok Aron, më fal aman se jam kurioz, edhe qët pyetje s'po të shqetësoj më o vlla. Si thirret një njeri që rreh shumë njerëz, si thirret? Me i thon trim thot jo s'jam. Me i Shumë thon trim. Po si edhe ka trimnia mos e humb emrin e trimnisë, e flliqt emrin e trimnisë. Si edhe ka trimnia me të sha me me të rreh me TikTok-u tash. Ma thuj ti. Po jam ka të pyes more burrë se unë jam i pa i pa Jo trim dijshëm. mos e thuj, i pa durushëm, nuk duron shumë. Thuj si dush ti. Ah, domethënë në një njeri që rreh shumë njerëz nuk quhet trim. Jo po sha familjen, jo. Kurrfarë lidhje me trimninë s'e ka. Po po kush a trim atëre? Ku kush i Gjyshi bie me jem a ken trim, për mua ken gjyshi jem. Ça ka ba ai? Ai bile asht ken 16 vjeç, e ka fallsifiku letrat se s'e lashin dokumentat e ka bo ditëlindjen në 19 për me shku n'partizan me vra gjerman, me atë veten e e, e serb. Për me mbrojt vatanin. Po ja, Ah, ti ç'lidhje ka, ç'lidhje ka trimnia se ta, jenë të rëzit. Ti po thua trim është ai si lufto për atdheun. Për atdheun, për familjen e vet, po të shkon në darkë natët e puna kthehet në darkë te familja, vjen kashat me bukë, rrin urt, e nuk guc kërken, as nuk e ban venin, nuk ja ban venin mu sha as mu rro. Na ja ban venin edhe perëndit, me thonë drejtën. Ah, tashi stop. Atre i bie, unë që kem trimi i TikTokut, pra, se unë s'kum sha njeri hala në TikTok. Ti s'ke lënë kë pa sha. Po kështu. Ti për zotin veç mu s'm ke sha, me thonë kush ka sha ke sha dhe ti. Po ko kom sha mro burr, se s'kom sha njeri në TikTok arana burr, gjithë më kanë sha mu mro burr. Jo në fakt ti ku më fal, kush s'ka sha s'ja ke kthy ti të tanëve. Po po nuk është, ja ja, nuk nuk është fej jem. Unë hi hina edhe ma ma zhypin, po arë më shau e u detyra me sha. E po ti pjerr dhim ta pra. Pa Pse? sha më pra. Po jo mor burrë, se unë unë nuk e dita kush ai, sa nuk e dita se Kush kush është është ajo. kush është ma zhypi tash? Se s'm të Ma pa vesh. zhypi tre ma zhypa ka TikToku. Ma zhyp Shani, ma zhyp Rasimi, ma zhyp Kaprolli. Për Shani nuk është ma zhyp. Po ça është ai, pse i zi ai? Jo për zot e madh ai mund të jetë zashkan mund të jetë shumë mu i madh ma po djon po ma zhyp nuk është është një është racë e mirë bile pavarësisht se ky ka gabimet e veta po në Petrovë është familje e vjetër familje e mirë. Po i murrmë ka ka dalë ai se shqiptari racë e bardhë, shifma fytyrën mua, shif të fytyrën tënde. Nuk ka lidhje mor kusha nuk e di unë ata shko kqyre ti se nuk di gjë unë me me nuk i vlerësoj njerëzit ndoshta nga ngjyra as nga premja e fytyrës po për të kenë nuk është racë e pastër racë e mirë. Prit ta shpjegoj Aron ta shpjegoj unë se ti je baba i TikTokut ti i din shumë gjana ke gifterat shok ama për për sa i përket ditunisë li, librarisë edhe universiteteve unë jam më i mençëm se ti. Hmm. Atëherë, nëse ti lexon mirë historinë, raca e shqiptarit është racë e bardhë. Domethënë, krejt njerëzit e murrmë ose të zi që janë në Shqipëri janë racë e kryqëzume. Okej, tani një kjo këtu. Po. Histori e vërtetë e vet babën tënd. Po, po raca e shqiptarit është e bardhë. Ngjo, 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 ngjo. Po, po, po. Nuk po. doli vet babën tënd, po nuk doli sikur të them unë, Ti hajde dhe më shaj ndaj. Një më vet edhe i edhe i plak tjetër, se ndoshta s'e di baba më ata Dukagjin jeti. Po. O kanë një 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 familje bajrakut, bajraktarit. Një par bajrakut tonë Dukagjin. Familje fuqishme, trima, si ata, s'ka pas malësia ma të fortë. Edhe një po komshi kanë kenë do rom, etni rom, komshi. Po. Është histori e vërtetë. Kanë kanë do Po, kanë kanë do rom komshi aty, ka kanë një lagje si bashin hekra, si kanë pas majt në kohë për hekra. Pa të shatën, a, gabeli, thuj o burrë, se gabeli, po. Jo, jo, unë ju them rom, nuk ju them gabeli, janë njerëz, do ata. Ngjo. Ja, janë gabela, burrë, s'kje. Po, ta pranoj. Ma s'po ke nevojë burrë me sha, po po i zi sha jetën, po po në më na shaj këtë tani, ngjo tani. Shkojnë tani djali, kjo gruaja këtij trimit, njëkohësisht me gruan e Romit, shkojnë me lind. Domethënë me bo fëmijë. Ah, po njëkohësisht, njëkohësisht në ato tre ditë. Lind fëmija e këtij familjes Bajraktarit, familjes fortë. Lind po. zi si korbi. Jo zi krejt, po i zi, i murr. I Bajraktarit? Po, i lind pak i zi. Kurse, ngjo me vëmendje, mos e merr për shaka, se tash pyete babën ta kallzon. Kurse fëmija i kësaj gruas së rom, dil i bardhë krejt. Wow. Po të betohem. Kjo gruaja e këtij familjes fortë tani tremet me çu këtë fëmijë në shtëpi, thotë, s'ka me më besu burri, ka me më thënë më ke tradhtu, tutet o vëlla, tutet. Edhe ka me më vra. Edhe i thotë kësaj gruas i thotë pash zotin, a marr fëmijën tënd unë e merr ti fëmijën tem se mu më pret në qafë burri kur të më shohin fëmijën e zi. E njëjta thotë edhe kjo, ka kur të ma shohin fëmijën e bardhë burri ka me më vra. Edhe i ndrojnë fëmijët Arush. Vijnë në shtëpia, rriten fëmija. A i ndrojnë, domethënë, kjo po, me e bardha merr bardhin e zeza merr të zi. Po bravo. Edhe pa ju kallzu burrave se kishin frikë, nuk e kishin tradhtu burrin, po friga burr, se të pret në qafë. Po. Friga, po. Me kalimin e viteve Arush bëhen 3-14 vjeça fëmijë. A din. Edhe një ditë tash tu lujt fëmija në oborr se ishin afër, tu lujt fëmija në oborr. Ky fëmija i zi, ky se ishte ky fëmija i zi tani kishte hipë në pemë, morri pushkë drunit e bam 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 tu vra armikun e tu vra shkijet e na fëmijë burr tu bo lojë atë veta. Kurse ky fëmija i bardhë, për atë zot po ulen në bythë pemë se tremke se po me hip në pemë u tut, ishte lind fëmijë tut, frikacak i madh, nuk i thoke baba merre mo hip në pemë, gjuj shkijet edhe ti, jo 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 tutem tutem ishte frikacak. Mirëpo po, po, ky i bar, ky i bardhi frikacak, i ziu trim. Tani ky Ky burri s'kishin pas mashkull të lodhun kjo familje kurrë. E merr gruan i thot, hajde ja te dhoma ja vën pushkën në krye dhe i thot Arush, ta marr shpirtin, po ai ishte i vërtetë, vetë babën tënd ta kallzojnë, ta marr shpirtin do më kallzove me ka ke një atë fëmijë se njërin fëmijë nuk a jemi, jo vëlla. S'ka shans ne s'ta ka dalë rreth thonë fëmijë tot s'kur, frikacak. Me na kallzu urgjentisht i thot me kë kam një fëmijë ose ta mora shpirtin. Se nuk ka një fëmijë jam sigurt i rreth thotë. Edhe kjo i kallzon i thotë ngjo këtu thotë ma jep fjalën thotë se s'më ban gjo, po i thotë. Qështu qështu thotë kur ka le fëmija te spitali më ka dal fëmija i zi e asaj grus rom i ka dal i bardhë dhe prej frikës tane jam detyru me shku me mbyllë derën. Edhe a je tu më ni Arush? Po, po, ngjoj, po, kurioze. Te historia Ja, s'kam internet. Jo, jo, ke, ke. Arush. Jam ka të ngjoj unë burrë. Ah, ba, ba, ba. Po ngjoj të njerëz, ngjoj. Po s'kam internet unë më duket. Ja. Po ki mora do me dala. Nuk kam internet. Po ki orën po maroj historinë burrë. Po zot më mu ka blloku krejt, nuk di çka ka. Jo, jo, unë jam ka të ngjoj o vlla. E jam ka të shof. Hej, zot na ruaj me këtë internet. Tani po, tani erdhën të rëzi, e të më gju. Po. Ah, okej. Edhe i thot, tani Arush i thot, Më kallzo me kë kam, me kë ke fëmijë se të vrava. I thotë ishtu ishtu thotë kur ka lind fëmija jem trem me ta pru te shpia edhe i kam marrë kësaj grus fëmijën e bardhë i kam ban temin. Kanë marrë pleqtë janë mbledh Arush edhe kanë hi kanë shiku shtatë brez përpara Po. A je tu ngju? Shtatë brez përpara paska pa kenë një katragjysh i tyne krejt i zi. E ka shku fëmija ka gjashtë shtatë brez po për zotin po e më pyt babën tënd ta kallzon edhe ka shku fëmija gjo te katragjyshi i tij ka dalë njashtu i morm i zi po nuk do me thonë gja mor Arush se është edhe me me gjenetikë edhe me ngjatësi nuk do me thonë gja se një njeri është ma i zi pak se tjetri ti edhe nëpër Dukagjin do se janë ma ma të zi se tjerët bën be zot ti se s'ke pa njerëz janë të morm. A je tu kuptu, nuk do me thonë gjo. Unë do ta them një gja se jam në këtë ditë jam edhe pak me nerva edhe s'e kam intereson fort se ça flas. Se mm -hmm. jam ka flas ashtu si menoj e vlla. Po veç me sha mos shaj kërkën, se po më jo, fol po të bëj. Si, okej, nuk shaj. Le të më thonë edhe mua ti je i bardhë, ti je i keq. S'e kam problem. Atëherë në TikTok Janë, a i ke vu re kush janë personat që shajnë ma shumë dhe që kanë degjeneru ma shumë TikTokun? Kush janë? A i di me emra? Ha? Po të tonë. Jo, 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 dikush ma shumë, dikush ma pak. E pjerdhen ta. Njoni nuk jam pederast se jam shku veç katër herë me burra, njoni jam pederast se ka shku 40 herë. Pjerdhen ta, Arush. Tonë kanë sha. Ça ka lidhje? E me i fut tonë një thes. Po futin dy tre thasë, shok, se si zë një thes. Jo vlla, i herë tre persona si Fol. O je djalë si shan, o s'je djalë si shan, për mu sa je, jo shava arabin, jo shava kinezin. Shan o s'shan, dy kategori kjo. Nuk ka, jo njoni sha pak, tjetri sha shumë. Jo unë shaj ata si më shajnë. O, ti, ti Aron je, je sikur ajo historia e priftit që thot, bëni si t'u them unë ama mos bëni si të bëj unë. Po mirë, mo, unë për shembull, a ke pa mu tu sha kurrë? Ti do me thonë me më sha mua tjetri, unë me i thonë jo, s'po të shaj, në rregull. Jo, mos e shaj. S'ke punë. Pa e sha, sha për herë dytë, e të s'të le e të sha prapë, e të sha prapë, e të sha po, po. prapë. Edhe ti ngeli. Ti mos e shaj, po bën çka ke me bë dhe mos e shaj. Atëherë, Aron, Ti e din kush janë Rasimi një, Kaprolli dy, Shani tre janë tre magjupa janë tre rom që kanë degjeneruar tiktokun shqiptar. Po Shani s'është rom për zotin, unë s'është se kam ndonjë simpati ti e di shumë mirë. Jo jo Shani është rom. Shani është jo jo Shani është magjup, bile është gabel Shani, nuk është magjup. Pasha zotin jo. Jo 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 jo. Shani është gabel. Po ti po sa janë ja tan tan familjen e tij me racë me themele me brez e mas brezit jam informu mirë unë kush ose unë kam jetu.